Seanca e radhës e kuvendit Kosovës do të mbajt të premëtën më 27 nëntor në orën 10. Për të shqyrtuar dhe votuar pikat e pa nga seanca e kaluara, ka vendosur kështu kryesia e kuvendit Kosovës sot në mbledin e radhës në platformën virtuale. Të hënën më 30 nëntor do të mbajt seanca e re në të cilën përveç pikave të zakonshme, deklarime jashtë rendit të ditës dhe pyetjeve parlamentare do të shqyrtohen edhe 12 pika të tjera.